Njehuni me 12 vjeçaren që është me zgjuar se Ajnshtajni. Një vajzë 12 vjeçare është pranuar në Mensa, një shoqatë ndërkombëtare për njerëzit me dhunti, e themeluar në Angli në 1 tetor 1946 nga Roland Beryl dhe Langelot Ward. Ajo arriti të hynte në këtë shoqat fal një testi inteligjence I cili zbuloi se vajza ka një koeficient intelektual më të lartë se sa Albert Einstein. Vajza quhet Anuita Patil, nga Manchesteri, Mbretëri e Bashkuar. Ajo regjistroi 162 pikë më të larta të mundshme në kategorinë e saj të moshës, duke e vënë ato përpara shkencëtarëve që konsiderohen të kenë një IQ prej 160. Prindrit e Patil, duke folur për mediat, thanë se ishin të mahnitur nga inteligjenca natyrore vajzës së tyre. Duhet të theksohet se fëmia ka dy referenca të shkëlqyera, babai I saj, I cili është konsulent për NHS në Manchester dhe nëna e saj, e cila ka një doktoratur në matematik. Të impresionuar nga aftësi e vajzës së tyre, prindrit e saj vendosën që Patili të bënte testin I cili përbëhet nga dy pjesë e para vlerëson aftësit gjuhësore, ku ajo mori 162 dhe e dyta që vlerëson vetëdijen vizuale dhe hapsirën ku mori 140. Pasi shënoi notat më të larta në një nga testet, ajo ishte në gjendje t'i bashkoi mensas shoqërisë më të vjetër dhe më të madhe të inteligjencës në botë, e cila pranon vetëm njerëz që mund të dëshmojnë që kanë një IQ të lartë.